Me një dyqan të ri të pozicionuar në katin e dytë të qendrës tregtare Blue Star, marka e njohur slovene Vitapur sjell për klientët e saj besnik një gamë shumë më të gjerë produktesh mjaft cilësore për arredimin e shtëpisë, hotelit apo apartamentit tuaj Airbnb. Cilësia e garantuar, dizajni unik dhe mjaft elegant, jetëgjatësia e produkteve dhe çmimet mjaft konkurruese janë armët më të forta të Vitapur përgjatë këtyre viteve që është prezente në tregun shqiptar. Brendi slloven Vitapur, tashmë me mbi 70 dyqane në të gjithë Europën, ndodhet edhe në Shqipëri prej 6 vitesh. Në Durrës aktualisht vjen me një dyqan akoma më të madh, duke e zgjeruar ekspozimin e mallit më bukur dhe me oferta patjetër shumë të larmishme për klientët. E gjithë linja e enëve të gatimit ka një shtresë të pathyeshme dhe është mjaft rezistente ndaj gërvishjeve, duke garantuar kështu produkte mjaft cilësore për kuzhinën tuaj. Këtu në pjesën e kuzhinës, ne kemi brendin tonë TVS prej 20 vitesh që punojmë tashmë, i cili është tepër cilësor dhe nuk ka këto përbërjet e dëmshme për shëndetin që aktualisht janë të gjithë të shqetësuar. Vitapur mundohet maksimalisht të sjelli produkte cilësore, të mira për ambientin e shtëpisë hotelerisë, por dhe me çmime tepër të përballueshme për klientët. Mes gamës së gjerë të dyshekëve, seteve të porcelanit, jorganëve, çarçafëve, seteve të kristalit dhe gjithçkaje tjetër që duhet për arredimin e shtëpisë suaj me stil dhe elegancë, klientët mbesin mjaft të kënaqur nga cilësia e produkteve dhe çmimi i tyre. Tek pjesa e dyshekëve, dyshekët tanë janë shumë cilësor, janë prodhim slloven, me përbërje të brendshme shumë rezistente, që mund të përdoren si për ambiente shtëpie, por edhe për hotelerie. Më ka bërë shumë për vete, si për cilësinë, si çmimin, si materialin, çdo gjë. Kam shoh që është zgjeruar si dyqan dhe më po më pëlqeka sepse ka akoma dhe më shumë produkte të reja te ky dyqan. Ndërkohë kam blerë dhe dyshekët për vajzën, të cila ndihet rehat për atë cilësi që ka ai dyshek. Përveç çmimeve mjaft konkurruese, Vitapur vjen me oferta të fund sezonit në të dy dyqanet fizik të saj në Blue Star dhe Casa Italia, por dhe për shitjet online në të gjithë Shqipërinë. Vitapur është një dyqan i cili ka gjithmonë oferta. Aktualisht ne jemi me oferta tek produktet e fund sezonit, tek jorganët, tek batanijet, tek çarçafët zarf, po dhe shumë produkte të tjera që gjenden në dyqan, ku nëpërmjet asistencës së stafit tonë të shitjes, patjetër mund të drejtohen dhe tek ofertat e duhura për klientët. Ofertat vazhdojnë deri në fund të prillit. Dyqanet tona ndodhen në Blue Star në katin e dytë, Casa Italia në katin e parë dhe gjithashtu shesim në të gjithë Shqipërinë nëpërmjet platformës tonë online.